I can't miss. Diamonds on my neck and on my wrist. Now they tryna get me out of mix. Çdo video se qysh mi bëj efektet e videoklipov janë t'ju pëlqyer goxha shumë. Edhe në videon e fundit e poshtë një koment prej Gentritit ku tha këshyre një video të Elai Balenciaga se i ka do efektet mira me trup. Edhe në këshyra videon më pëlqyjnë dy efekte. Njëna ka kur trupi u vajken 2-3 vena edhe prapë u ktheken vend, edhe e dyta ka kur trupi prej klipit tjetër vike për shembull prej onës djathtë, onës majt ose prej poshtë prej nalt. Mas por be bojna çata trupi kur vjen prej onash ose prej nalt ose prej poshtë. Krejt çka ju vyet është premiera dhe photoshopi. Mundesh me bëu veç në premier, po ka problem pak me masking, edhe të merr shumë kohë, edhe nuk del paçt. Mundesh me bëu edhe me After Effects, me roto brush, po edhe ata shumica nuk është që e përdorin. Kështu që unë e bëj me Premiere edhe Photoshop. Domethënë kombinim me këto në dy javë. Por më bëu të dyat, doni me pas gjithmonë Premiere edhe Photoshopin versionin e njëjtë. Unë për shembull e kam çet video kështu, edhe po duhet që pjesa e trupit tim e çesoj video me dal një herë këtu, tani me dal kënaj. Qysh mujna me bëu këta është me shku te pjesa ku ti po don për shembull këtu, edhe shkon e bën export frame. Klikon te export frame, edhe tash ta çet këtu opsionin se ku ki me rujt mas pori, te browse për shembull e lën folderin ku ti don me rujt, edhe e bën select folder. Tani te kjo pjesa këto te emri mundesh me shkruaj për shembull, unë për shembull shkruaj doni efekti ne. Edhe tash formatin doni me rujt PNG. Pse PNG e jo JPEG? Ose se kur të rujsh JPEG kanjëherë ngjyrat i ndryshon vetë kjo. Kështu që nëse e ruan PNG nuk i ndryshon ngjyrat. Se kena mështi prap Photoshop për me bëu PNG. Edhe e bëni çto tik import into project që me pas ma let për me pas në projekt. Edhe klikoni OK. Tash shkoni te projekti këtu edhe ja u ka qit çto. Tash këtë foton e kap e ban drag and drop. Pe vreni që ne kursorin prej momentit që e kom bo export frame nuk e kom lëviz. Pse? Se kjo vjen qështo. Edhe vazhdojmë video. Domethënë kursorin e mani me një vend. Edhe tash klikojmë qëto me djathtën edhe e bojmë edit in Adobe Photoshop. Ti mundesh me thonë pse nuk e banëm veç frame hold, për shembull çeta, me duplifiku edhe me bo veç frame hold. Edhe domethënë kjo me foto, po çeta nuk mundesh me editu në Photoshop, se nuk e llogarit sikur foto ose sikur PNG. Kështu që kjo është si klip, edhe Photoshopi nuk ta qel. Kështu që dush me bëu për çata export frame. Okej, tash klikojna me djathtën edhe shkojmë edit in Photoshop. Nëse nuk ja u çon të dyjat, mundesh me heq Premierën, po unë në këtë rast po i moj të dyjat qel. Edhe tash krejt që na vjen me bëu këtu është me bëu select subject automatik i thu Photoshopit, edhe Photoshopi mundohet me selektu objektin, që në këtë rast e ka selektu shumë mirë, po te kryet për shembull po na vjen veç edhe pak çto. Ja hekum çta onash. Qështu, e mana letën shtypt edhe e selekton me mouse, do më thonë që aje pjesë e hek ku s'dën, sikur në këtë rast qështu, po tash po na vyn edhe pak ma qështu, edhe gunin e ka selektu shumë mirë. Edhe tash krejt që na duhet me bo është me shku të qëtu nalt select and mask, edhe e bojna pak smooth, 17% për shembull, edhe qëtu shkojna poshtë output to, e bojna new layer. Të mundesh me bëu edhe të tjerat, nuk është që ka ndonjë farë ndryshimi. E bojna OK, edhe tash na e ka bëu çta si PNG, domethënë e ka bëu mask veç trupin ton. Edhe tash e bojna këta file, export quick, export as PNG. Edhe për shembull shkruajmë këtu doni efekti ne PNG. Shkojmë tash te Premiera edhe klikojmë këtu dy herë. Domethënë kjo e hap dritarën se ku e ka në folderin e fundit, edhe tash e lypum çata doni efekti ne PNG.png. Okej, e hapum, përvreni dallimin. Kjo më herët u kon e bo me export frame si PNG, po nuk është PNG. E që kjo është PNG. E kapum foton edhe e qesum për mi kësoj ku e na kon më herët. Edhe do më thonë kur gjos kena bo është veç qështo. Nuk kon e far efekti që kena bo. Edhe krejt që ka na duhet tash është me shkute effects edhe me lyp transform. Kena mujt me bo veç të effect controls me ndryshu pozicionin, po të transform mujna me bo shutter angle që shdojna na. Do me thonë na e bojna 180, edhe qëta use compositions shutter angle e hek me tikun, edhe ta shkojmë të pozicioni, e lojmë qëtu një keyframe, edhe shkojmë fillim krejt, edhe për shembull e qojmë onën e majt, unë e po kam qef, qështu e qesum krejt prej screen e jashtë. Edhe tash të porën e bojna ease out, të fundit e bojna ease in. Edhe tash që kjo është efekti i parë. Do me thonë për pozicion nuk e keni problem, e qit një ku doni, për shembull mundesh me boj qëta një herë në fillim krejt, edhe me qit veç prej poshtit. Do me thonë pe kuptoni esencën se që shkën.
Tash është edhe efekti i dytë ku trupi po bëhet duplifikim 2-3 herë edhe kthehet prap ku kon. Krejt çka bëjmë, i njëjti sen, domethënë shkojmë te export frame, si PNG e ruajna edhe shkojmë për shembull doni efekti 2. Edhe shkojna te projekti këtu, bëjmë drag and drop, edhe tash që ta e klikojna me djathtën edhe bëjna edit in Photoshop. Select subject, e bëjmë pak smooth, output to new layer, ok, export, quick export as PNG. Edhe shkojna doni efekti 2, PNG. Edhe tash klikojmë këtu poshtë, efekti 2, PNG. E kopëm drag and drop te veni këtu. Edhe do me thonë sikur më herët, gati se e njëjta procedurë deri tash. Po çka bëjmë? Tash unë e piloj veç 10 framat këtij efekti. Me shift e mani trust, i kalon 5 për një herë, edhe një herë e man shiftin trust edhe bon 10 frama, ose mundesh me i bo vetë një ka një, kështu. Edhe tash krejt që kena me bo këtu është me duplifiku qët foto 3 herë, do me thonë 1 herë, 2 herë, 3 herë. Edhe foton e dytë e ban crop 1 frame, foton e tretë e ban crop 2 frama, foton e katërt e ban crop 3 frama. I njëjtin sen e përsërit edhe ka ana tjetër. 1 frame, 2 frama, edhe 3 frama. Foton e parë nalt e klikojna edhe shkojna te Effect Controls edhe e largojmë qështu pak onën e majtë se sa dojna na. Foton e dytë e largojmë pak, e bojmë qështu, edhe foton e tretë e bojmë qështu. Edhe për vëreni që trupi jonë u duplifiku 4 herë. Okej? Edhe krejt që ka na duhet është te fotoja e parë nalt këtu, me e bo një glitch sikur Elai që e ka bo. Do me thonë mund është mi selektu një 2 frame këtu, edhe unë e kam qëtu një effects që shkruan the shaker. Ju mundi me gjithë çdo efekt, së shpaqore që kuj njëti më konë, edhe e baj drag and drop qëtu. Do me thonë kje e ka një glitch të vogël, edhe tash e këqyrëm se qka kena bo. Input, output, IO, enter për me bo render effects, edhe tash e bojna zoom, e këqyrëm se qka ka ndodhë. Për vrenit që u bo efekti sikur te Elai. Çka ka video, shpresoj që ka pëlqy. Nëse ju ka pëlqy, bëni like videon, po që dënë edhe mi bashku channelit, bëni subscribe. Edhe nëse ke po na i spot që e ka na efekt interesant, shkruaj në koment unë e këqyri. Kallëzoj emrin e spotit, sekundën, edhe nëse është efekti shumë i mirë, atëherë bojna për video në ardhshme. Kështu që neve s'na mbetet veç me u pa në videon tjetër. Peace out.